إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojm të madhin, Zot, me falenderimet më të sinqerta, ashtu siç meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zot, ju në Ty të lutemi, na fale dhe na mëshiro Ti e më i madhi falës. O Allah, Ty të lutemi, na udhëzo dhe na oriento për tek më e mira, për tek më e drejta. Ti e udhëzuesi dhe orientuesi, vetëm dorën Tënde është udhëzimi dhe orientimi ynë. O Zot, Ty të lutemi, ja Rabbel Alamin, o Zoti i qeve dhe i tokës, o Zoti i botrave. Në mbulo me mirësin dhe begatin tënde ti e falsi dhe dhuruesi i begative. Ju begatofti madhi Zot që sot në këto momente jeni në një për shpijave të Allahu Gjeleshanu. Keni lënë gjdo pun, keni lënë gjdo prokupi tjetër dhe të parën keni vënë për gjigjen nda i ftesës Allahu Gjeleshanu. Për të ndigju fjallën e Allahu, për të ndigju fjallën e profetit Alehi Salatu e Selam dhe për të kry një nga obligimet e të madhit Zot. Zoti ju a shkruajt për sevapë dhe mirësi dhe gjithë besimtarve dhe besimtareve. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, askush tjetër përveç Ti. Është vetëm Zoti i vërtet, Zoti i faljes dhe i mëshirës, Zoti i begatisë, Zoti i udhëzimit dhe orientimit, ai i cili krijoi gjithçka, është ai i cili rregullon gjithçka në dorën e Tij është gjithçka. Allahu xhelle xhelaluhu. Sikurse dëshmojnë se i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhelle shanu. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet si më i madhi profet, si më i mirë njerëz, atij familjes, ti shokëve ti dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e Tij fali dhe mëshiroj. Ya rabbel alamin. I madhi Zot në Kur'anin famlart e tha qartë aziwa i ja je ferhebun. Dhe vetëm mua friksomun i thot Allahu Gjeleshanu. E krijoj njeriun si krijes të ndëruar. E krijoj njeriun pasi e përso si krijimin e Ti. Pasi Allahu Gjeleshanu e krijoj në këtë formë mrekullush me lekat khalak në linsan e fjahsen i të kuim. Gjithashtu e krijoj me dorën e Ti. Gjithashtu i vuri e engjyt që ati ti për ulen në shenjë dërimi. Gjithashtu e mësoj nga dhia e Ti Allahu Gjeleshanu. Wa lekad kerremna bëni Adama wa hamallahum fil berri wal bahr. Ne thot Allahu Gjeleshanu e ndëruam dëbirin e Ademit. I mundësuam ati që të lëvizi. Janë nështrum tokën edhe detin ati. Pra gjithshka që kanë si përfaqen e tokës nësë është në shërbim dikuj. është në shërbim tjetës njeriu gjdo gjë. Neve thot e vumë shërbim të njeriu. U e thot dalna u ala këthiri mimen khalak na të fdila. Dhe ne kemi ngritur krijesën njeri më shumë se sa shumë e shumë prej krijesave që krijuam. Në pozitat larta, e Allahu Gjeleshanu thot, o i birja demit, o njeri ty që të kryoj Allahu Gjeleshanu dhe të dha, këtë mirësi edhe këtë pozit të ka Allahu Gjeleshanu ndërmjet gjithë kryesave. Nëse ka diçka që ti duhet i friksohesh,
ai është vetëm krijuesi yt Allahu Xheleshanu, askush tjetër përveç të Madhit Zot, ai që ka në dorë gjithçka, ai që prurin në ekzistencë gjithçka nga hiçi, është ai i cili pra ka në dorë edhe ti zhduki gjithçka, pra dhe ai i cili lëviz çdo gjë në këtë univers, Allahu Xheleshanu. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Thot Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlart, e Allahu Xheleshanu juve ju tërheq vërejtje. Kur mos guxoni që juve të përballeni me hidhrimin Allahu Xheleshanu. Kur mos ju shkojnë mend që të sfidoni zemrimin dhe hidhrimin e të Madhit Zot. Kur mos mendoni që juve të bëni vepra të cilat tërheqin me vete zemrimin hynor. Inna batusha rabbika lashadid. Sepse me të vërtet, kur Allahu Xheleshanu hu jep pra urdhër që të shkatrohet diçka ose që të vendoset diçka, me të vërtet ai është ultimatum dhe do të jetë pra katastrofik. Gjithashtu thot në Kur'anin famlar, tu kedhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura. Ai i cili krijoi gjithçka ka në dorë që ta marrë atë tash duke siç e prurin ekzistencë. Ai kur sjell dënimin tek popujt ose tek vendet e ndryshme, me të vërtet dënimi i tij është i dhëmshëm dhe nuk ka shpëtim prej dënimit të Allahu Xheleshanu. Ndërsa për të treguar rëndësinë e frikës ndaj Zotit që duhet ketë njeriu si element regulator, si element ekuilibrus i cili tërheq lumturinë e kësaj jete me vete dhe lumturinë e jetës tjetër, si diçka që duhet jetë e pandashme nga zemra e njeriu të cilin vetë Zoti e krijoi, Allahu Xheleshanu i madhi Zot thot në Kur'anin famlar, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Me të vërtet, për atë që i friksohet Zotit, do të ketë dy parajsa. Do të ketë dy parajsa. Nuk bëhet fjalë për parajsën e kësaj jete dhe parajsën e jetës tjetër, absolutisht. Bëhet fjalë siç thon njerëzit e dishëm që shpjegojnë Kur'anin famlar, parajsë për bindjet, për obligimet fetare, për ato gjëra që i urdhëroi Zoti dhe i bën me devotshmëri dhe me frikë ndaj Allahut Xheleshanu, me shpresë dhe dashuri. Dhe gjithashtu parajsë për largimin nga mëkati, nga padrejtësia, nga gjërat e shpifura, nga gjërat e pista. Dhe gjitha këto pra janë dy parajsa cilat i ka kriju Allahu Xheleshanu për ata cilët e kanë frikë të Madhin Zot, qofë në raport me obligimet, qofë në raport me ndalesat, qofë në raportin me Allahu Xheleshanu, qofë në raportin me krijesat, që mos t'i hysh në hak dynjës edhe mos t'i hysh në hak pra krijesave të Allahu Xheleshanu. Thot në hadith Hasan, pra hadith të mirë, një djalosh i ri i cili merte pjesë në betejën e Uhudit. Dhe gjithë e dim sa rëndësishme ka qenë betejëa e Uhudit në historinë islame. Betejëa e Uhudit, e cila ndodhi pranë Medinës, pra në Medinën e ndriçuar, ky djalosh i ri futet në betejë dhe martirizohet, e jep shpirtin. Bie pra dëshmor në fushën e betejës. Kur shkojnë njerëzit pas betejës që ta shofin, e shikojnë që në barkun e ti kishte lidhur një ras guri. Për çfarë duaj rasa gurit në bark? Për para ata cilët kanë qenë të varfër ose kishin uri, nga që barku ju bëhej petë nga uria, se s'kishin se çfarë të hanin, lidhnin një ras guri këtu për barku, që deri diku pra t'i vite barku në vend, që të mbulonin diçka nga uria. Dhe këtë gjë e ka pas bëhe dhe vetë profeti alayhi salatu wassalam. E shovin këtë gjendje pra njëri i uritur, njëri i duruar, i cili në pamjen e parë shpirtin e kishtë dhënë për Allahun Xheleshanu. E në momentin që vjen nëna e ti, djali i saj, drita e syve të saj, ja fshin dheun edhe baltën nga fytyra, dhe i thot djalit saj i cili kishtë rënë fushën e betejes, i thot, ja buneje, heni en lekel gjenne, o biri im, o djaloshi im, për gëzime për ty me gjennetet e larta, pra për gëzim për ty parajsa e Zotit, për këtë vepër të madhe që ke bërë. Ndërsa profeti alayhi salatu wassalam ishte aty prezent, dhe i thot i dërguar i Allahu duke qartësuar diçka
që me të vërtet i dridh zemrat. I thot, u e ma ju driki, ku e more veshti se biri ju do tjetë në gjenet. Imagino çfarë pozicioni ishte dëmshurie, çfarë pozicioni ishte sa shumë të prekura ishin zemrat, sa shumë të lodhur ishin njerëzit, çfarë goditje ishte pra se djali i saj ndaje nga jeta në fushën e betejës. E kur thot një fjalë, profeti alayhi salatu wassalam i thot, e ku e diti kush ta tregoi ty se ai do të jetë në xhenet? La'allahu takallama fi ma la yanihi. Ku e diti se ai nuk ka fol për atë që si takon? A e kupton o vllai im dhe motra ime, se nuk bëhet fjalë pra për atë cilin fal namazin vetëm thjesht, apo mban Ramazanin vetëm thjesht, apo bën një sadaka vetëm thjesht, apo lexon Kur'anin vetëm thjesht. Ky hadith kaq i bukur edhe kaq i fortë, i cili duhet të bëhet objekt bisede nëpër tavolinat tona, nëpër familjet tona. T'ja mësojmë dhe t'ja përsërisim njëri tjetrit. Bëhet fjalë për një person i cili ka jetuar me Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ju ka mrekullu, ju ka zbukuru syni duke e pa, ju ka mrekullu veshit duke një gjuhë porositë e ti. Dhe jo vetëm të thjesht e ka besu edhe ka nejt me te, edhe ka bërë si pas porosive ti, por se ka shku edhe ka qenë gati dhe shpirtin të japi pra për Muhammed Mustafan, duke u rështu në resht aty, të japi edhe shpirtin për të fen, për të vërtetën, për vendin e ti e për dhe gjitha me radhë, për drejtën. E në momentin që bën diçka pra që është fundi, është më e madhja që mund të bëj njeriu për Allah unë gjeleshanuhu, ngel ka peng sepse ai ka fol për atë që si takon. Ai ka fol për atë që nuk i takon, ngel peng tek Allahu xheleshanu mos me hyn xhenet. Çfarë mund thuhet për shpifjet, për ofendimet, për sharjet, për fjalët e pista? Çfarë mund thuhet për spionllëqe, çfarë mund thuhet për gjërat e ulta? Është me të vërtet hadith i madh që duhet na japi mësim të gjithë neve, edhe çdo besimtari dhe besimtareje. Duhet i dridhi zemrat tona dhe këmbët tona për atë cilin beson Allahu xhaleshanuhu, për atë cilin shpreson ditën që do dali para Allahut xhelle xhelaluhu, për cilën profeti alayhi salatu wassalam thot: "Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman." Tek Imam Buhariu dhe Muslimi, nga Adi ibn Hatim thot profeti alayhi salatu wassalam: gjithë se cili për jush nuk ka shpëtim, pra do të qëndroj për para Allahu Gjeleshanuhu, për para ti, për balë ti, nuk ka për këthyjes midis ti dhe midis Zotit ti. Për adit vlajim bëhu gati edhe përgatitu, më trajime për adit, se neve jemi edhe njerëz i qikë si popull që më shumë bëjmë logaritë e tjerve, edhe bëjmë analizat e tjerve, edhe fusim veten aty ku nuk na takon, i rëndojmë tjerët, e ai i cili futet me zgjidh punët e tjerëve, lep mazdore punët e veta, as tjerëve nuk i zgjidh, as vetat nuk i ka zgjidh. E mos mendoni se tillë i kanë punët mirë me Allahun xheleshanuhu. A ka mundësi që gjithë se cili të shofi hallet e veta? A ka mundësi që gjithë se cili të mbaj gjuar mirë dhe t'i vej frerë? A ka mundësi që kjo gjuhë që të le ka peng me hyrë në xhenet, me gjithë se ke shumë veprat mira, me kufizu edhe me kontrolu mirat e mos flasi gjuha, po të flasi mendja dhe zemra edhe shpirti, që mos ngelim peng nesër para Allahu xheleshanuhu. Shumë kollaj është me e thonë, po nesër që do thush para Zotit, do të shofësh djathas si shtot profeti alayhi salatu selam, e ke vetëm veprat e tuja. E do të shofësh majtas, do të shofësh veprat e tuja, për para ke xhehenemin, për para fytyrës tate. Pra ndaj thot profeti alayhi salatu selam, rujuni prej zjarit xhehenemit, qof duke dhënë edhe një gjysmë hurm arabie sadaka, e cila as urin nuk e largon, dhe as nuk ngop barkun, e cila as hallin s'ta mbaron, por se mos neglizhon nga vepra e mirë qoftë edhe diçka të vogël, e jo me i dhon gojës edhe me i dhon pastaj pa kufi, me shpif e me përgojue, me bo e nuk po themi pastaj me godite, me prek nderin, me prek pastaj drejtat e tjerëve, pasurinë edhe gjakun edhe të gjitha me radhë. Zoti na rujt, hesapi do të jetë përpara Allahut xheleshanu ditën e gjykimit. Thot Allahu xheleshanu: "Festabiqul khairat."
për ata të cilët e besojnë Allahun në ditën e fundit, ditën e gjykimit që do dalin përpara ti. Bëni gara për çfarë? Kush përgojon më shumë? Kush bë si më i rregull apo kush grumbullon më shumë? Apo kush hiqet më shumë? Apo kush është më i bukur? Bëni gara me njëri tjetrin, ngaroni për çfarë? Për veprat mira, thot Allahu xhaleshanu. Ato janë që do t'ju ngrejnë juve, ju ngrejnë këtë jetë dhe ju ngrejnë edhe për para Zotit ditën që do t'dilni me dhënë llogari, atë ditë që s'ka përkthys midis teje edhe midis Allahu xhaleshanu. Ebu Hurejre transmeton edhe thot profeti alayhi salatu wassalam, një ditë lexoj: "Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha." Tek surja Zelzele thot Allahu xhaleshanu në një prej ajeteve, në atë ditë toka do të nxjerrë dhe do të tregoj lajmet e saj. Dhe i thot atyre që ishin pranishëm: "A e dini juve se kush janë lajmet e tokës ditën që do të dilni përpara Allahut xhaleshanu, që do të dalin pa, edhe do të ekspozohen?" I thon Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri. Thot profeti alayhi salatu wassalam: "Do të dëshmoj toka, do t'i japi Zoti mundësinë me dëshmu, dhe do të dëshmoj për veprat e tuja, për ato që ke qëndisë dhe për ato që ke bën këtë dynjë. Qofshin të mira apo të këqija, qofshin ato të shëmtuta apo të bukura, do të thot: "O Zot, filani, i biri filanit, në filan ditë, në filan orë, ka bo filan vepër mbi kurizin tim ose mbi sipërfaqen tim, në filan vend." Do të dëshmoj toka është ajo e cila regjistron gjithçka prej veprave tuja. E ditën që do dalësh para Allahut xhaleshanu, do t'i shofësh gjitha. Në ditë, thot profeti alayhi salatu wassalam, duhet me u përgatit që me bë sa më shumë vepra të mira e me u largu nga të këqijat. Për atë ditë, lum kush del faqebardh, lum kush del mirë me Allahun xhaleshanu. Nuk është e rëndësishme pra që të bësh gjëra për sy e faqe, por se ti jesh në rregull me atë që është lart. Nëse je i sinqert, ka për të dhënë Zoti sukses në këtë jetë edhe në jetën tjetër me lejen e Allahut xhaleshanu, dhe të nxjerrim pa pastërtinë dhe sinqeritetin tënd. Lum për atë cilin punoj mirë, që distancohet nga e keqa, nga padrejtësia, nga zullumi, dhe nuk bëhet pjesë e saj. Omeri, Zoti qofti i kënaqur me të, thot: "Hasibu enfusekum qabla an tuhasabu." Bëjeni llogari vetëve tuaja përpara se të vi dita që do t'ju bëhet llogaria. Në këtë dynja, në këtë jetë, keni mundësi që të bëni llogari vetes. Nuk hecet pa laps, nuk hecet pa llogari, nuk hecet pa plane dhe pa objektiva. Nëse do me bëj biznes, do ecesh me laps që t'jeti suksesshëm, nuk hecet kuturu. E ndërsa jetën tate, veprat e tuja i le dvi qa dvi, edhe pa llogari dhe pa hesape dhe pa analizë. Thot bëjni llogari dhe analizëve të veteve tuja përpara se të vi dita e llogarisë që t'ju bëhet llogaria. Edhe peshojni mirë veprat, edhe fjalët, edhe ato që thoni dhe ato që bëni përpara se t'ju vënë peshore. Sepse sot nëse të rezulton diçka keq, mund t'i pendohesh Allahut xhaleshanu. Nëse e kupton që e ke gabim, i ke hyrë dikujt në hak, mund t'i kërkosh halallikun edhe ose t'i kthesh të drejtën atij që i ke hyrë në hak edhe i ke marrë drejtën. Ndërsa nesër para Allahut xhaleshanu nuk e ke këtë mundësi. E thot, zbukurohuni, thot, me veprat mira për ditën e paraqitjes madhe. Në ditë, thot Omeri radiallahu anhu, do të dalin shesht, dhe gjitha asgjë nuk do të fshihet, nuk do mungoj asgjë. Kështu që unë e lusë Allahun xhaleshanu që neve të na rregulloj zemrat edhe shpirtrat, që neve të na bëj për atyre cilët i masin edhe i peshojnë edhe i bëjnë analize dhe llogarive të veteve tyre, punëve dhe fjalëve tyre, që nesër kur dalim për para Zotit, jemi faqebardh. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi l-amin. Nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Thot profeti alaihi salatu wa salam, thot, mundet njeriu flet me një fjalë të cilës nuk i kushton rëndësi, duket e thjesht, duket e kollajt, por se me atë fjalë, thot, hynë në xhehenem 70 vjet vetëm për një fjalë që e thot.
Imagjino sikur neve t'i bëjmë analizë dhe t'i bëjmë llogari të gjithë gjërave të cilat i themi. Do të gjesh që në fjalët tona ka gjëra të cilat kanë shpërblim ke Allahu xhaleshanu, janë përmendja e Zotit, janë lutja e duaja, janë fjala e bukur dhe mirë që ja thot dikujt. Janë mirësjellja dhe respekti që ja shpreh dikujt. Janë një fjalë e bukur, një dije dobishme që ja mësot dikujt. Janë një orientim i mirë ose një udhëzim i mirë të tjerë me radhë, të gjitha këto fjalë bukura. Do gjesh fjalë të cilat Zot na ruaj me to ngarkohesh me gjunafe dhe me mëkat. Do gjesh edhe fjalë të cilat nuk hyn as këtë mirat edhe as të qiat, por se dhe ato llogari do të jenë. E ka shumë mundësinë që të futen, si shton disa dietarë, të futen tek ato që janë pa vlerë, pra tek gjërat pa vlerë dhe mund edhe të ngarkohen ty Zoti na ruaj. Prandaj nëse do të ishte kjo llogaria jonë, që për çdo fjalë që themi të mendosh ose mund të futesh në xhenet për i fjalë 70 vjet, ose mund të futesh në xhenem për i fjalë 70 vjet, Zoti na ruaj. Pasha Zotin, komunikimi ju do ishte shumë i mirë. Edhe kur nuk i kemi njerëzit prezent në tavolinë, neve do ishim shumë të rujtë dhe do ishim shumë të kujdesshëm me njëri tjetrin. E do flitëshim vetëm për ato gjyra që në atakojnë, që nesër mos ngelim peng para Allahu Xheleshanu për shkak të atyre gjërave që neve i kemi thënë. Fjala është e jotja deri sa nuk e ke nxjerrë. Edhe ti e kontrollon je i Zoti i saj. E nëse nxjerr fjalën, bëhesh i robi fjalës, ajo të kontrollon ty pastaj, siç kanë thënë njerëzit e dishëm. E lust madhin Zot që ne të na fali gabimet edhe mëkatet tona, të meta tona. E lus Allahun Xheleshanu që ne të na rregulloj dhe të na përmirësoj. E lus Allahun Xhelle Xhelaluhu që neve të na bëj njerëz që fjalin flasim fjalë të bukura dhe fjalë të hijshme. Edhe shprehen këndshëm siç i ka hije një besimtari dhe të na largoj nga ato gjëra të cilat tërheqin me vete dënimin e Allahut, idhrimin e Allahut, mërzitjen e Allahut. E lus Allahun Xheleshanu që neve të na bëj çelësa mirësie gjithmonë dhe jo të jemi fitnexhin, të jemi pra njerëz që fusin trazira dhe përçarje, njerëz që fusin sherr dynjon, njerëz cilët mbjellin vetëm urrejtje, njerëz cilët mbjellin pra vetëm të keqen aty ku futen edhe aty ku flasin. E lus Allahun Xheleshanu që neve të na fali, ti fali prindit tan, ti fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahe i'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.